Jo vetëm turist nga ajri dhe toka, por edhe nga deti, në këto ditë vere Saranda po një fluksin më të madh të vizitorëve vendas dhe të huaj. Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro teksa ka inspektuar portin e Sarandës pohoi se kontrollet minimale dhe kushtet e rehatshme në pritjen e vizitorëve po rrisin numrin e turistëve që vinë në rrugë detare, jo vetëm në Sarandë, por edhe në qytetet e tjera bregdetare. Nuk bëhen transferta dhe autobusave me turista. Nga pjesa e Kalatës Sororë. Këto janë autobusat që vinë, marrin turistët që vinë të organizuar. Ja, po, të organizuar. Okej. Okay. Mund të shkojmë andaj fillimisht mendoj. Shkojmë andaj, dakor, në rregull. Këto janë tragedet ditore apo janë dhe kroqerat? Këto janë tragedet ditore vetëm. Tragedet ditore janë tragedet e shpejt, delfinët janë dhe tragedet e ngadalë që janë tragedet e linjës janë bëjnë diku tek 1 orë. Gjysmë dhe sa tragedet e shpejt janë ato që bëjnë Sarandë Fortus. Turistës dresin këtu, këtu ose tek pjesa e tragedeve këtyre delfinëve këtu dhe hypin autobus pa kontroll policor, vetëm me boarding pass edhe me lista. D'accord. Për të kryuar lehtësira. Nuk ka asnjë lloj problemi deri më sot, sepse kalojnë me boarding pass, kthehen me boarding pass. Edhe është agjencia që i... Edhe, si pas thënjeve të tyre, është një nga gjërat më të mira që ne kemi bërë si qeveri, sepse është një lehtësi shumë e madhe, sepse nëse do kontrolloheshin të gjitha... Kjo do merrte shumë kohë, ato do dekurajoheshin për të vizituar. Nuk kemi pas. Sa trajtojmë pak a shumë në ditë? Sa vizitor? Ne kemi haritur kulmin para 4 ditësh, 5 ditësh me kroqerën në folën bashkë. Po. 1600. Në ditë? Në ditë. Ishin ditor dhe në darkë ata u larguan sërish? Disa për e tyre ditor, disa për e tyre javor. Qëndrojnë. Ata që janë javor, vinë me valigje, trajtojnë nga terminali. Pastaj largohen një javë nëpër Shqipëri. Një javë nëpër Shqipëri, rikthehen përsëri, edhe të njëjtin itineran kanë gjithmonë. Saranë, Korfuz. Si jemi në shifra pak a shumë këtë vit me vitin e kaluar me të njëjtën periudhë? Me vitin e kaluar jemi shumë lart, po me 2019 nga tragjedet jemi akoma edhe më. Rreth 4% me qershorin e vitit 2019, që ishte viti më i mirë në portin vetar. 4% më sipër. E kuptoj, pra jemi në rritje dhe krahasuar me vitin më të mirë që ishte 2019. Flasim gjithmonë për tragjedet e linjës. Preferencat në hoteleria janë me 15-20% më shumë krahasimisht me qershor. Po flasim për muajin qershor. Muajin qershor, referencat e hotelerisë. Duhet marr parasysh fakti që referencat vinë edhe me turistët tokësorë. Sigurisht, nuk janë vetëm turistët që vinë nga deti. Ndërkohë, për korrikun dhe gushtin si janë parashikimet, sepse besoj janë të prenotura dhe gjithë kalendari është i mbushur. Parashikimet i kemi shumë të mira për korrikun. Them do vazhdoj me të njëjtë ritme dhe duke kaluar dhe korrikun e vitit 2019. Cilat janë proceset që ju organizoni në momentin që vinë turistët, zbarkojnë, trajtohen në terminal dhe ikin, apo janë vetëm në kalim dhe shërbim mjafton vetëm? Turistët trajtohen fare në terminal, ata dorëzojnë listën një ditë para, 24 orë para. Okay. Lista është me të gjitha të dhënat individuale të tyre, me ID, me numër, me emër. Pasi dorëzojnë të siguria, dorëzojnë vetë policia. Policia në fakt i hedh të gjitha të dhënat në sistem pasi ata janë larguar. Edhe kjo bëhet me qëllim që mos të pengohen. Mos të pengohen. Hapet porta kryesore këtu. Siç është në rastin konkret praktikisht. I shoqëron personi që është përgjegjësi i agjencisë. Janë prezent policia edhe siguria, shoqërojnë për në autobus dhe kur vinë bëhet e njëta procedurë, po ata nuk ndalojnë asnjë sekond përveç se tregojnë boarding passin. Autobotët me që bëjnë furnizimin me karburant. Dhe hyn dhe dalin nga e njëjta anë me autobuzat e turistëve. Zakonisht krijon kjo problem? Jo. Nuk krijon asnjë problem, sepse zakonisht autobotët nuk prenotojnë një ditë para, prenotojnë një ditë tëra para, javë për para dhe në momentin që vinë ne prodhuarisim edhe kohën edhe e organizojmë me anë të sigurisë që mos të hynë dhe të dalin në të njëjtin moment, të paktën që autobuzët mos të jenë me turistë. Nësa kur janë bosh, nuk ka asnjë problem, sepse ne autobuzit i parkojmë tek pjesa tjetër e portit kur janë bosh dhe ndërkohë turistët i marrin tek kjo pjesa që sa po folëm. Përshëndetje, punë mbar. Përshëndetje, si jeni? Pasi çekojnë turistët
në shërbimin e policisë. Pastaj kalojnë tek skaneri dhe kanë dalje, dalje ofruar. Kjo është për vizitorët individual. Ata që vinë me grupe? Nuk kanë po fare, këtu kalojnë drejt andaj, këta marrin vetëm listën si dhe neve dhe është facilitet më të madh besoj se kanë në një vend tjetër. Sasia më e madhe e turistëve që vinë ose e vizitorëve janë ata që vinë me grupe me autobuza dhe jo ata dakord. Kjo që le të themi që kemi realizuar leci më të madhe për lëvizjet më të mëdha të shumë dakord. Pastaj dalim. Po, po. Kemi dalje, ofrojmë dalje shkallët dhe dalja me ashensor për rastet e nëndeve. Përshëndetje, puna mbarë, si jeni? Në terminal në katin e dytë, kanë filluar të funksionojnë zyrat e agjensive turistike, mjeteve me qira... Që t'i ofrojnë shërbime? Po, po. Dakord. Se kanë qenë mbyllur nga pandemia. E që. Mirë, shumë faleminderit. Këtu do realizohet hyrja, dy kate me mbules, me dy kahe, do jetë me sistem digital të biletave, që shmangë korupcionin dhe gjithë shka tjetër. Dhe ndërkohë edhe regjistrimi do jetë digital, sepse të gjitha... Kur fillon? Besojmë në shtator, presim dhe në ndërtim. Do ta kemi gati për sezonin tjetër? Them 100% po. Me ndihmën dhe të bashkisë. Pa tjetër. Pa tjetër. Vetëm gjatë muajit qershor, porti i Sarandës ka pasur një qarkullim prej 68.068 vizitorësh të huaj, plot 24% më shumë krahasuar me të gjithë vitin 2021.